Ju përshëndesim miq të Shkëndija Channel nga stadiumi i qytetit në Tetov, një fest futbolli. Sot është duke prodhuar ky stadium me dy tifozëri dhe një publik i konsiderueshëm që kanë ardhur për të ndjekur përballjen ndërmjet dy Shkëndijave, Shkëndijës tonë dhe Shkëndijës Saraçinës që vjen në Tetov pas një periudhe më të gjatë kohore për të përballur në një ndeshje zyrtare aktualisht në Ligën e 3 të Maqedonisë, lidere. Dhe Shkëndija jonë tashmë është një tjetër niveli, një tjetër kalibri, por natyrisht gjithmonë e bukur për të përballur me vëllezrit, për të përballur një gjak. Bashk luajnë Meliçi dhe Adili. Zojmë, Amir Nuija, kjo goditje ti lart, lart në duart e bashkëfratarëve të ti nga Haraçina. Suar të Haraçinasve, Iljazin, Arkimi në zonë, me kokë kjo goditje nuk gjenë kuadratin. Fiton Ademi. E mirë lëvizja ti, edhe njerë, futon zonë, Latifi, këtë top për Trumçin. E regullë fatloj arbitri shumë pranë, ka qenë një start rëshqitës i rëzikë shumë i Jusuf Aliut. Lësoj Latifi, me Ramadanin, tani Qaka. Bukur, ka zbretur një lojtar nga loja Qaka dhe më te kërkon hapësirë për goditje, godet dhe nuk e bënë si duhet. E dy mbrojtësit e qendrës, gati në zonën e tretë të ekipit kundërshtar, këtë top për Ademin e ka zbretur Ramadani, do godas dhe travers. Më mira mundësi, Jakupi, ka një të majtë fort. Nuk vendos të godas. Jakupi pran topit. Arkon në zonë, kjo goditje Sky Portës. Kushtes, natyrisht, bëhet edhe kjo rive një ka këndi. Kjo arkim në zonë, shumë i lartë. Përfundon gjithë shka këto, thot arbitri Blago Qeraleski. Shkëndija dhe Shkëndija, barazojnë 0-0 pas 25 minutave të para, lënë për të vendosur gjithë shka në pjesën e dytë. Pa shkojnë me pauzën e zakonshme për të rikëthirë më pas 15 minutave. Qaka. Ramadani. Ka hapësirë Ramadani, futën brenda Ramadani, do godas fort, çfarë pritje në dy kohë. Super, Buran Mustafaj. Top për Shalen, futën në zonë, Denis Shalen i pari kontakt me topin, tenton të asistoj dhe me duar Mustafa. Gjithë për para veç Taleski, i gjatë këtë top për Ibrahimi në zonë. Wow. Përësin një shkjoj. Një e teta finales kupës. Arkim në zonë, largon aty dhe njerë Desniç. Amedi ka zbritur për Trumçin, këtë top që devijohet në tjetër i vënjë ka këndi. Edhe njerë Ibrahimi direkt në port, largon Mustafa, ka faul. Kështë Trumçi, futur shumë brënda. Adili, kërkon asim me kokë, kjo goditje 1-0, shënon fiton Ademi. Minuta e 72, zhbllokohet rezultati, fiton Ademi. I shkëpqyeshëm asisti i Trumçit. I 6-ti gol sezonal, 5 në kampionat, i pari në kupë për sulmuesin e rritë e Shkëndijës. Zhbllokohet, pas 3 ndeshjeve, arrim të shënojmë gol. Se barazuam në Kratov pa gola, barazuam po ashtu edhe në Shtip pa gola me Tikveshin, para praktikisht me Sileksin, vjen goli i fiton Ademit. Vetë për para, në Florent Ramadani, ka një faul ndaj tij dhe karton të verdh i pari në këtë ndeshje, shumë korekte. Apo do të jetë karton i kuq? Karton i verdh për Desniçin, bashkojnë kartonët, qëndrojnë gjatë, karton i kuq. Sart Ibrahimi. Zia Mërgjani, apsir për goditje, godet fort, mbi travers, 80 minut. Arrit të tregojnë do një apetit sulmues. Ibrahimi, to për fiton Ademi, ka lënë portën Mustafa, e largon këtë top e bukur ideja tanëve, por ka ndjekur gjithë shka Mustafa Mërgjani. Presin lojtarët tanë në fundin e ndeshës, to për Shalen, pozicioni jashtë loje, Cakullin. Rive një me duar për miqt. Përfundon gjithë shtak të thot arbitri Vlago Qeraleski. Vendos goli fiton Ademi një minutën e 72. Shkëndija jonë kualifikohet në qerek finalet të kupës, teksa urojmë Shkëndija Haraçinës për paraqitjen dinjitoze dhe urojmë që të përfundojnë në fund të këti sezonin në vëndën e parë për t'i parë sezonin arshëm në ligën e dytë. Ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë takojmë të djelen me përballjen Shkëndija Struga.